Mbrëm dega LDK-s ka pasur një takim me strukturat e kësaj dege, e ku ishin edhe zyrtar të kryesisë qendrore të kësaj partie. LDK e gatshme për të sjellë ndryshimin, thot kryetari kësaj dege Haxhi Avdyli. Lidhja Demokratike e Kosovës ka shprehur gatishmërinë e saj për zgjedhje të reja në Kosovë, duke thënë se qeveria aktuale ka humbur legjitimimin. Gjatë këtij takimi me strukturat e degës së LDK-s në Prizren, kryetari i degës së LDK-s në Prizren, deputeti Haxhi Avdyli, ka folur edhe për nevojën që kjo parti të kthehet në qeverisje për të realizuar kërkesat e të gjithë qytetarëve. Tani, kur jemi në procese shumë të rëndësishme për vendin, në kohën kur kërkohet dhe shpresa e popullatës kosovare është rritë shumë ndaj LDK si një parti e cila frymëzon dhe jep shpresë për një ndryshim, atëherë ne kemi filluar që duke filluar në takime horizontale, por tani edhe në takime nivel vertikal që nga kryesia në nivel të degës, pastaj do të vazhdojmë edhe nëpër në degë në mënyrë që ne së pari të dëgjojmë shqetësimet e elektoratit tonë, të dëgjojmë shqetësimet e qytetarëve tonë, të marrim perceptimet e tyre, të marrim vërejtjet e tyre, por edhe të marrim edhe këshillat për të cilat ne do të na shërbejnë që së pari ne të përmirësohemi, të shohim çka është ajo me interes për qytetarët tonë dhe në këtë mënyrë përmes LDK-s si në punën tonë në kuvent, por edhe në proceset e ardhshme që na presin, Kosovën e presin shumë gjëra në të ardhmen, duke filluar nga ligjet më bazike që kanë të bëjnë me integrimet, pastaj FSK-n, por ajo që tani këtij vend i duhet kthimi i shpresës. Derisa sekretari i përgjithshëm i LDK-s Ismet Beqiri për mikrofonin ton gjatë takimit në Prizren ka thënë se ky takim me strukturat e degës është në vazhdim e takimit me qëllim të sensibilizimit që LDK-ja të jetë e gatshme që sa më parë të kemi zgjedhje nacionale. Me qëllimin e sensibilizimit dhe nevojës që sa ma shprejt të jemi gatshme, dhe pse LDK-ja gjithmonë është e gatshme, të përgatitemi duke besu, shpresu edhe punu që të kemi sa ma shprejt zgjedhje nacionale. Arsyeja është e thjeshtë që të gjithë qytetarët po e shohin që kemi një qeverisje me legitimitet munguar, realisht pa legitimitet mund thuhet lirisht ose të cunguar qytetar, politik, pse jo dhe institucional, dhe ne si Lidhje Demokratike e Kosovës kemi filluar një aktivitet me gjitha kryesit tona, të i përfshi strukturat e çdo dege, që të shohim aktualisht gjendjen që e kemi dhe nevojat për një koordinim dhe një mobilizim të përgjithshëm të antarësisë sonë, një që të jemi të gatshëm, që në çdo moment po të shpallen zgjedhjet ne edhe pa dyshim do të jemi ata që do të udhëheqim pa asnjë problem këtë proces të fitores, nëse mund të themi, dhe normalisht ka edhe karakter informues për qëndrimet e LDK-s që kanë bënë për shumë çështje, duke përfshi dialogun, qëndrimin e LDK-s kundër korrigjimit të kufive të Kosovës, qëndrimin e LDK-s për mbështetje të transformimit të FSK-s në ushtri të Kosovës. Takimi djeshëm u tha se tashmë ka mobilizuar strukturat e kësaj partie që edhe kjo degë të jetë përgatitur për zgjedhjet e pritura.